Sala e madhe e qindrës për kultur në Gostivar, mbrëmjen e së shtunës ishte e vogël për të pranuar të gjithë ata artdashës që kishin ardhur për të marrë pjesë në manifestimin jubilar dedikuar 40 vjetorit të karrierës së këngëtarit të mirënjohur Gostivaras Sinan Zylbeari. Për të shënuar sukseset në 40 vjetorin e karrierës së tij, kolegët Nazikteri Huseini, Saranda Imeri, Fatbi Lazi dhe Shpresim Zylbeari sollën në skenë hitet më të njohura të këngëtarit Sinan Zylbeari që u shoqëruan nga orkestra e Qendrës për Kulturë në Gostivar. Manifestimi që u organizua nga Shoqëria Kulturor-Artistike Lulet e Malësis, ku këngëtari Zylbeari prej vitesh jep kontributin e tij artistik, shpalosi karrierën e bujshme të tij përmes një videoreportazhi ku bashkëfolësit ndan momentet epike mbi karrierën e tij. Një vlerësim të bukur shpreu kryetari i Shoqërisë Kulturor-Artistike Lulet e Malësis dhe veprimtari Luan Veliu, i cili falenderoi të gjithë ata që ndihmuan në organizimin e këtij manifestimi. Unë dua këtu të falenderoj edhe pse më ngacmojnë pak emocionet, të gjithë ata që ndihmuan në këtë projekt, në veçanti të nderuarin Ibrahim Mislimi nga Çajla e vjetër, punon dhe vepron në Gjermani, Hamzi Miftarin nga fshati Sërmnov, punon dhe vepron në Gjermani, Emin Azizi nga fshati Strajan, punon dhe vepron në Zvicër, dhe Fadil Fazlin, edhe nga fshati Strajan, punon dhe vepron në Zvicër. Sigurisht që nuk duat të lë anësh edhe drejtorin dhe udhëheqjen e Pallatit të Kulturës dhe orkestra e cila performon shkëlqyeshëm këngët e Sinan Zylbearit me rastin e 40 vjetorit të këngës Shqipe të artistit Sinan Zylbeari. Shoqëria Kulturore-Artistike këtë aktivitet e mori me seriozitetin më të madh, më atë parasysh, se Sinan Zylbeari meriton të këtë dhe gjatë gjithë karierës së tij nuk devijoi nga via kombëtare, nga kënga shqiptare, kushtuar vendit, të trojeve, dëshmorëve, heronjve, dashurisë pse jo, por asnjëherë nga ajo e atë dashurisë nuk u largua dhe nuk përziu me losët dhe e këngëve të huaja siç bën shumica këtu të na. Sinani është një artist që i ka dhënë kaq shumë folklorit shqiptar, duke u lënë një pasuri të madhe artistike brezrave që vinë pas. Është një figurë artistike që kalon kufit gjeografik të Gostivarit e të Pologut dhe është një ndër ikonat e muzikës popullore, burimore në trevat e Pologut dhe mbar hapësirën ku është dëgjuar dhe dëgjohet muzika shqipe. Pologu në gjirin e ti ka një numër të madh artistësh, e ndër to që vlen të përmendet, është edhe Sinan Zylbeari, i cili ndër vite po kultivon këngën e mirëfillt popullore. Zylbeari është një artist i vlerave të mirëfillta, është një këngëtar i cili shquhet për një vokal të rrallë e të pastër që i mundson me shumë emocion të interpretoj këngët e Pologut, folklorike dhe madje edhe ato patriotike. Ai me dinjitet ruan vlerat e këngës së mirëfillt shqipe dhe i përculli atë ndër breza. Sinani mbetet plisi i bardhë në malësinë e Gostivarit dhe jo vetëm, dhe një thesar i begatshëm i kultivimit dhe ruajtjes së vlerave të folklorit ton. Këto ishin disa nga vlerësimet që këngëtarët apo kolegët i bën për këngëtarin e njohur Sinan Zylbeari në festën dedikuar 40 vjetorit të karrierës së tij muzikore. Dhe 40 vite në skenë nuk janë pak, jo vetëm për të rezistuar, por për të mbetur i pëlqyer, i kërkuar dhe i vlerësuar. Andaj, Sinan Zylbeari i falenderoi të gjithë ata që kishin vajtur ta nderojnë në momentin më kulminant të karrierës së tij artistike. Sa të ndjenë shumë i vogël, ka shiush. Ju falenderoj nga zemra që sonte keni respektu mua personalisht nga që është 40 vjetori i karrierës time. Kam kaluar vite, sfida pa fund, unë sonte kam emocionet veçanta, nga që një artist
Çdo herë kur arrin kulmet, ka më shumë emocione se tjera herë. Ju falënderit për prezencën tuaj. Besoj që sonde do të kaloni mirë çastet e këndshme me ne. Unë nuk do të zgjas shumë me fjalë. Kam jashtëzakonisht emocione dhe nëse sonde gaboj, kërkoj të më falni. Ju falënderit. Manifestimi kaloi në hijen e surprizave të shumta për këngëtarin e që ja kishte përgatitur djali i tij Shpresim Zylberi. Ngritje e papritur në skenë e humoristit gostivarës Faton Rahmani e solli atmosferë tejet pozitive me humorin e tij. Manifestimi u përmbyll me këngën Surpriz që në skenë sollën këngëtarët pjesëmarrës Nazik Teru Huseini, Saranda Imeri, Fatbi Ljazi, Shpresim Zylberi dhe vet këngëtari që kremtoi jubileun e karrierës së tij. Vlen të theksohet që të pranishëm në event ishin veteranët e muzikës shqipe nga Gostivari dhe Rrethina.